Në fshatin Zhegër u shënua 14 maji dita e rënjes së dëshmorave Shaban dhe Sami Ukshini, të cilët dhanë jetën e tyre si ushtarë të UÇPMB-s në luftën kundër forcave serbe në Kosovën lindore. Në shenjë të nderimit dhe lavdis pranë shtatoreve të tyre, është bërë ngritja e flamurit kombëtar që do të jetë simbol mburoj dhe hije e vazhdueshme e sakrificës që kanë dhënë dëshmorët Shaban e Sami Ukshini. Drejtoresha për kulturë Rini dhe sport, Shpresa Hajdari ka thënë se vepra e dëshmorëve është një themel që për ditë më shumë po forcon lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Ajo gjithashtu ka potencuar se liria e Kosovës është trajtuar gjithmonë përbashkët edhe me lirinë e Luginës së Preshevës, për çka edhe kanë ra dëshmor dy qytetar të Zhegrës. Jemi pra këtu të nderojmë, përkujtojmë ata të cilët ranë në këtë ditë, pra pikrisht në 14 maj 2001. Ata nuk ndërtën duar krysh, ata luftuan si shumë trima të kësajane të Karabakut, ata bëjnë dritë, i bëjnë dritë kësaj lirie. Trupat e tyre pushojnë të varrezat e dëshmorve, ata shëndrisin këtë vend. Ne në stambetit jetër të themi, vetëm të përkullimi, gjithmonë para tyre, dhe nuk do t'i harrojmë. Para të pranishmeve, ka folur edhe ish komandanti zonës operative për Preshev, Mustaf Shaqiri, shkrimtari Ibrahim Kadriu dhe kryetari shoqatës Kuregjaj, Hamdi Sejdiu, të cilët i kanë kujtuar dy dëshmorët që nga koha e fëmirisë, e shkollës, e angazhimeve të ilegales e deri te angazhimi tyre i hapur në luftën për liri deri në rënjen e tyre dëshmor në Rahovicë të Preshevës. Kurse vajza e dëshmorit Shaban Ukshini, Haxhere Ukshini, i ka përshëndetur të pranishmit dhe mes tjerash ka thënë se si fëmijë dëshmori, krahas shumë vështirësive të jetës, mungesës së babait, ka dhëmbje, krenari dhe përgjegjësi që do të jetë shembull i mirë në shoqëri. Me një forcë të madhe dhe besim në zemër, luftuan ball për ball me armikun derisa edhe ranë heroikisht në 14 maj të vitit 2001. E kujtoj në mall ditën kur na përqafoi për herë të fundit. E në shpirt ndjej mungesë të madhe, nuk është e lehtë të rritesh pa bob, por vepra që ai la pas në vend dhe jemi shumë krenar. Komandant të erë e kingje në nuk janë në mesin tonë, por dhe të jenë gjithmon të gjallë në kujtime tona. Lëvdi babojit, Samiut dhe të gjithë dëshmorëve të rënë për lirinë. Ajo gjithashtu ka bërë thirrje që të punohet më shumë në zhvillim të vendit, emancipim të shoqërisë dhe mbështetje të rinisë në rrugën e tyre drejt arsimit dhe shkencës. Përndryshe, Shaban dhe Sami Ukshini ranë heroikisht në luftën e ushtrisë çlirimtare për Preshev, Bujanovs dhe Medvegj më 14 maj para 18 vitesh.